Vështirësia vjen për më tutje, kur erdhan lëndët më të vështira, e atëherë kuptova se sakrificat dhe gjitha ato gjërat se të gjithë më thonin se do të jetë vështirë, do të kesh vështirë, do duhesh të mësosh shumë, do duhesh të ndalesh nga shoqëria, nga shumë gjëra do të ikin nga rinia. Fillova të kuptoja ato kur dola viti 34, e pash se njerëzit kishin të drejtë. Filluan ato, jo nuk mundem të vi, jo nuk kam kohë për kafe, jo librat peshojnë më shumë, më kujtohet, ndoshta është pak si një shaka, po humor i zi, isha duke ardhur prej bibliotekës dhe kushëri im kishte shitore afer, ku jetoj unë dhe më bënd thot, e ati mbasim sa të peshojnë librat, edhe librat që unë imbaja ndorë për një provim, peshojnë afer 20 kg, kështu që nuk e di se sa flet ajo mirë për mua. Gjithmonë në shpinë me vete. E po, ndonë në shpinë, ndonë në dorë ashtu. Si ka mundësi. Po, ku i matët? Gjetën në i market aty më tapë? Market, a i kishte, market i ti ishte. Edhe i matëm librat, edhe kjo më ka ngellë kjo si... Në njerë në mëndë, ta mas dikujt librat, ore.